Po, patjetër. Edhe për çapaj kam një varë mosë të sigurisë. Unë nuk po ta bënë krytë në anës ta me që s'boj bëjt kur. Për në isan, palive, kur një, pasha zotën. Dhe di për bjë. Se, vëq, tu të do lapi të ura me fletjash. Vëq kur e një vaqë atë lapë, pasha shush edhe një arë, se 2-3 arë veta. Pasha zotën, po, pasha la, paska lujt një arë. Edhe vrape jashtë këm dojtë. Edhe i kom thonë këti shpeta dhoma. Se këtë e njështë. Unë e kur në unë nuk e kom shoka njës, as kemë unë kur. Dhe me di, dhe sa në pa. A o prej këpi ganis, dhe më dhe? Gani, nuk... O prej këpi ganis. O tëjpër, o tëjpër. Piganis, o prej këpi. O tëjpër, gani. O prej këpi ganis. Gani është tëjpër. Me shë o prej këpi ganis. Gani është tëjpër. Kuka tëjpër, o prej këpi. Muna me të prej këpër, me të shohë, qysh. Mirë. Unë e takum kënu nonën tyje për respekt, ma ke bo më s'ma këna. Edhe tyje edhe bucet, dytë. Nonën jem në këndim, plus të kënu. Konë ka resh, më mu lej me të shohë. Më zbaj gore. Ma ke shohë të sonde. Nëse takum shohë, që e ko vloj madhë? Ashtë fej nga më. Ma ke shohë të sonde. Nëse takum shohë, le ti që e vloj madhë videot. E din. Edhe plus, unë nuk e kum shejf mikrofonin. Shka më shpëzove të përlojnë nuk shpëzove. Edhe kur nuk u desh, të do të mërojta. Amo! Edhe kur kënë, besh pak, edhe kur kënë kënër odrit ketë, unë e kesh këla odrit. Kur shbe kënë? Teri sa me këtë tharptinë në bune. Kur shu bune? O si janë bo vlonë me ta, unë e kam shoqe e kam. Me shoqe? Qa janë bo me ta, unë? Shoqe në matë keqe të mund që bëmë botë e ki. Po shoqe o vlonë? Shoqe. Ty që të duhet? Njeri në matë keqe më botë e ki shoqe. Ganija ka më konë me ty, gjithmonë.